gjithë, po mi thonë, për shembull... Jo, që po ta them unë një diçka. Qa kom pasu në mundësi? Për shembull, thëshin, e ka vra Ahmet Krasniqin, shumë, qirë ma fotografi në temë e të hashimit... Me mosë, po mosë. Vizlume, herë me pa vizlume, herë me pështuet si me kamerë të rësim. Ma të e vonë këtë 2000... Veç fotografin, qëfare e qesin, kryon për shtypi që për një me kë përbëj ka rafshën të naun. Kanë thonë për atë mërgimin, kanë thonë për kë, ta një kush urdzajke në livoret bananës, që akon pasën në banë. Jam shku të prokurori për gjithëshëm i Shqipërisë, e kom bo kërkesën, me mëhetu mu. Po, për cilin rrasë? Për Krasniqin? Për Krasniqin edhe për Ilir Konushevcin edhe për Ali... Ali... që shë ka pasen? Ali Gazetari. Ali Uken. Ali Uken. E tom një vla. Ato senet dijen si drita e djelin. Dijen që ka ndohë. Një që unë shkash. Asa afer kunë. Mesh, si kom pas, asë kom pas në i konflikt me ta që me thonë, ku me di që ka përkundrazi, të treti kom pas shumë miqë. Këtu në Kosovë, që është tu? Edhe kë, edhe Hakia Bazi, ku keni ditë në televizion, e ka vra këto, e ka vra në. Ka hedhë akuza për nëse nuk ga bëj për Beadin Halashin. Nuk është të letë me thonë për njëri, një mi thonë njërit, Ke vëra njëri. Se e lëndon, mas po e lëndon familjen e ati, dhe të nështë ta pedikan, se po flasin minjë. Kështu, e njëta gjo është edhe për korupcion. E njëta gjo është, ajo beteja e modhe, beteja e modhe është mrena lojit, dhe se unë e di, nuk është krejt për jashtit. Nuk është edhe për mrena mënët me kompë thunë. Për mrena fillon, zinë edhe shpërthen. Pse? Pse bashkë juve, edhe pse gjithmon juve, pra ju tash PDK është pak tash fakti që ju keni mbajt rol të rëndësishëm në Tiranë, pra edhe për para, po sidomos gjatë viteve 90 edhe në luft, ndoshta ju ka bëhë target më të letë, po ka dhe tjerë që kanë qenë në Tiranë me juve, ka tjerë që kanë pas pozitat, po ju keni qenë një për njerëzë matë akuzu, edhe matë përfullim, për gjithë. Për me bo... luft, a themi, luft. Dikush ngarkohet me detyr, dikush me një detyr tjetër. Unë nuk kam pas qatë fat që jam marrë me shumë funksione, me shumë detyra, edhe na e kemi mbyllë procesin. Nuk kam mbyllë dikush tjetër. E kam mbyllë NATO, dërën zemë? NATO po, po kush ka folë me NATO? Këto problemi, kush ka komuniku? Kush ka zhvillu bisedime, që ka ndohë, ka pas gjelozi, pse e kam shtetë hashimin edhe kadrin, pse e kam shtetë to, pse e kam shtetë ato. Nuk është problemi ka në kam shtetë unë. Po, sistemi ka funksionu që ashtu, ata që e në konë, së po themë që ka qenë e shkrume, po që kanë meritu, ose nështë asë kanë meritu në një, po, kanë marë funksionet e duhuna dhe kanë punu për venin e tynë. A komu në fajt këtë punë? A komu në fajt? Dështë ta ki fajt, si pas qërën pra fakti që kemë bështet taj kompetencë me nudikën. Për shemur, për shemur, edhe për ato, për... Edhe ngritin e tynë në kredu të që përës? Shiko, unë edhe sot e them me plët gojnë, ku da, them, dhe nuk nuk është për me u tërpru, kërku është për ato. Për kondra zë është me u krenu. Na kemi qenë, të lidhën bashkë dhe kemi zhjetë shumë probleme bashkë, kemi marë vendime bashkë. Ashtu si që kemi marë vendime një kohë edhe në kuadët të LPP-së. Mendoj dhe gjithë gjukoj opinioni. Në qovë se këto vendimi kanë qenë nga bushme. Unë nuk e besoj. Me i pasën dhe gjudi sa, në iskë kemi shku në rambuje fare. TLPK-së për me lënë, po dhe tjojë e tjojë që me lupë, ose tjërë, shqiptarë. Edhe TLPK-së, edhe TLPK-së, edhe pa LPK-së, edhe pa UQK-së. Me i pas në gjuhë, ka pas zëra. Mjaftu shumë, Shqipërija në të Kosovë, që zban me shku në Ramoje. Me i pas në shku, zban me në nënshku. Kujteshin që na kemi armatimin e Izraelit, edhe fuqin ushtarakët Izraelit, pëse i ledzëshin në mediat që bëshin propagandën tunë.
Tani na duhet me ditë ku kemi qenë dhe ku kemi mri. Dhe kemi mri në saje të qasaj të metave, gabimeve, sukseseve, gjitha mund t'i përmbledhësh. Po mos i gjej veç pikat e dobta. Nuk po them që na s'kem pas gabime. Ki gabime, bolë.